Republikan për zgjedhje, ju përshëndes dhe ju falenderoj. Antar Bajram Kërmendi, member of the commission. Mektare dhe presidenciale dhe të manë me 22, pra didhën e arqme. As you may know, the parliamentary and presidential elections in Kosovo will be held on the 22nd of March, that is the coming Sunday. The situation can be accepted as a proper base for the future situation. If you say, Može Srbija federaziros svakoga naroda koji će uživi, preserve the cultural... Zanime taj arsenal. If it's possible, you may go to Davis as well to film and if there is any option. Sa mnom, pošto sam. Pošto sam. Pošto sam. Sa nama. Ima pod njih që shtë as të tëk, as që nësë përgutoj më shku të shpia, as më ne dhe që shtë në përmole ka për mëj, pa hongër, pa pim, kanë me tri por gjonë shpe, jënë të cërë funi, me pula, me, i kam kualte, lepte, dhite, kretëm kanë cërë. Që të qika? Që të qika, të shtotë atë jënë të një. Dhe që duhet të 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 fatëm nga fore, të të... Dhe 118 vetë, me 27 familje jena, veç pështet jena. Qitë pëdrume dhe kena i pëdrum që atë e mshelëm që të asanakja që jetë së ndërës. Unë e kam veç një qike, këm qitë që atë drum që atë e dalë vetë e mlëja ta se tutë, nëse kam veç atë.